Ministri i Punëve të Brendshme në Kosovë, Xhelal Zveça, duke folur për sulmin terrorist ndaj policisë Kosovës, ka treguar se disa prej terroristëve që janë identifikuar janë pjesëtar të organizatës terroriste Mbrojtja Civile. Po ashtu Zveça ka theksuar se policia e Kosovës ka zbuluar një sasi të madhe të armatimit të rënd, armatim kompsori, eksploziv, uniforma dhe pajisje për barrikada. Ishin pajisje për qindra sulmues, kanë dështuar fal angazhimit të jashtëzakonshëm dhe sakrificës së policëve të Kosovës, shtoi ministri i cili gjithashtu tregoi se në makinat që janë shfrytëzuar nga sulmuesit ka pasur edhe dokumenta ruse. Ministri akuzoi direkt presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për mbështetje të dhënë ndaj këtij grupi. Ai u shpreh se një aktivitet i tillë s'mund të bëhet pa përkrajen e shtetit të Serbisë drejtpërdrejt të Vučićit dhe njerëzve të tij.